58 shkolla në nënveçare dhe gjimnaze në Berat mirëpritën nxënësit në këtë vit të ri shkollor. Viti shkollor 2024-2025 në Berat riktheu mësimin me turne për shkak të rindërtimit të shkollës nënveçare 22 tetori. Në Berat për herë të parë në bankat e shkollës u ulën 458 nxënës, 82 më pak krahasuar me vitin e shkuar, ku numëroheshin 540 regjistrime. Në klasat e 10-ta kemi 473 nxënës në shkollat publike dhe 84 në shkollat jo publike. Drejtoresha e arsimit në Bashkim Berat, Klodiana Hoxha, bën me dije se në disa shkolla ka probleme në infrastrukturë. Janë gjithsej 58 godina që janë në shërbim të mësimdhënies, në shërbim të fëmijëve në të gjithë bashkinë e Beratit, qytet dhe njësitë administrative. Sigurisht kemi shkolla që janë rindërtuar rishtas, kemi dhe shkolla të ndërtuara më herët dhe që janë kanë problemet e tyre në infrastrukturë. Nuk kemi shkolla që të kenë probleme bazike. Të gjitha shkollat të 58 godinat kanë marrë shërbimin e mirëmbajtjes 100% për nyjet sanitare, për furnizimin me ujë. Nga ana tjetër, rreth 100 fëmijë të komunitetit të Rom në Berat nuk frekuentojnë shkollat, ndërsa e njëjta situatë paraqitet edhe për fëmijët në Kopshte dhe Çerdhe. Sipas specialistëve të arsimit, shkalla e analfabetizmit për këtë komunitet është shumë e lartë, ku fëmijët ndjekin një apo dy vite shkollore dhe më pas braktisin bankat e shkollës.